Dëshmit e fqinjeve të familjes Nezha në kryeqytet e cila mbrëmjen e së martës humbi fëmijën 4 vjeçar pas shpërthimit të mbombullës së gazit në banesë, tregojnë detaje të reja për mikrofonin e Report TV. Po, unë nxora fëmin. Se e lakë të divan unë e kapa, nga divani vrap në përtym në përflak dolar ashtë poshtë. Fëminja i vogël ka thirë këtu, teta se vete hajde, shpet. Më njëherë, i thirë unë e kësaj, dole me ha, kësh një flaka. A i si duket, nga këtu, ka shkut, ka dalë në balkon. A i balkoni është konë me vetratat mbyllura, edhe ka metë. Kjo është shtëpia e Amarildo Nezhës e djegur mbrëmjen e djeshme për shkak të shpërthimit të gazit në banesën e tij. Tu, në këtë vend, sipas dëshmive të banorëve, policia dhe zjarfiksit kanë gjetur pa jetë edhe trupin e fëmijës 4 vjeçar. Kryefamiliari Amarildo Nezhë, i cili pas zjarrit nga dyqani që familja ka përballë pallatit u ngjit për të shpëtuar djalin të cilin e pat teksa kërkonte ndihmë në balkon, por pavarësisht tentativave pa fund për të futur mes flakëve, nuk arriti ta shpëtonte dot fëmijën. Kish burr me kam tentuar 5 herë nga këtu. Kam shku deri këtu. Burr me kaju këtej nuk ishte. Delte vetëm flakët tim këtu. Edhe fëmia më dash. Një tjetër banor tregon se djali 4 vjeçar her pas here kishte thirrur të atin për ndihmë, ndërsa ndodhej në balkon. Zbrita dhe tentova të fusja tek shkallët. Hypa den kat 4 ishte pa mundur. Ndërkohë njerëzit e banorët të tjerë po zbrisnin në xhamin e thyer, aty ishte Amarildo që kërkonte djalin andi, ndonë Amarildo kërkonte djalin nga krau tjetër. Banorët shprehen se zjarfiksja ka mbërritur rreth 20 minuta me vonesë, ndërkaq pallati ku ndodhet apartamenti i djegur ndodhet thuajse në një labirint rrugësh të ngushta dhe të paemërtuara. Në të si shumë objekte të tjera të ndërtuara, mungojnë jo vetëm daljet apo lëvizjet e emergjencës, por edhe vendet ku mund të lidhet uji në rast të emergjencave të zjarrit, ndërsa nuk mund të mendohet për fikse zjarri me pluhur.